Gjerman. Me që ishte... Franca është më kunder kampushtypjen futjes po, në agent. Tani, presioni në atë kohë, ishte presioni madhë mbi kryeministrin që ta pranante këtë marveshin, nuk ka marveshje më të balancuar e më të mirë, dhe edhe pse nuk ishte perfekte, sepse ju e dini, kishim qëndrimin e president të shtetit të bashkuar Biden për njohje në qendër. Dhe njohje reciproke në qendër, ndërkohë që kaluan tek njohja de facto. Pra, edhe ky ishte një lëvizje, le të themi, mbrapa, por një kompromis për marrëveshjen të cilën ata na e sollën si një marrëveshje kompromisi. Tani kur u pranua, ajo nuk po kërkohet më. Tani kërkohet vetëm një nën nga ajo marrëveshje. Duhet të zbatohet marrëveshja në tërsi, sepse ne kemi interes nga normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë. Pra duhet ndodhë normalizimi, sepse Serbia është fqinë veriorë. Dhe marrëdhëniet normale mes Republikës së Kosovës dhe Serbisë i kontribuojnë edhe fqinësisë mirë, edhe pasjes së stabilitetit në rajon, por edhe rrugëtimit më të shpejt drejt Bashkimit Evropian, sigurisht pra të shtetet të cilat vërtet e kanë këtë synim, sepse në rastin e Serbisë nuk duket sikur e kanë një mend antarësimin në Bashkimin Evropian përderisa bajnë veprime kundrejt hapave që duhet ndërmjerësh për antarësim në Bashkimin Evropian.